When it comes to you, there ain't no satisfaction. Every night with you is harder than the last one. There ain't no such thing as enough for your love. No such thing, give me some of your love. No such thing, enough for your love. When it comes to you. Bravo. Afroni se ku i dihet nesër dhe ju mund të jeni përballë gjyqtarët që ka predispozicionin për thithjen, qasjen pozitive për të larguar, për të hequr vllai nga burgu megjithëse ka kundërshtuar forcat e policisë. Megjithëse të ndalen për një përdhënim ose tentativë përdhënimi në qytetin e Elbasanit, ajo i përthith gjithë gjërat që del. E plot gjërat se natyre po që ti që pas ka qenë kur sinori më. Nuk po i hyj kësaj gjëra se do thonë pastaj që e ka me pajtimin. No. E ka me sistemin që mban pajtimin brenda. E ka me sistemin e drejtësisë, me atë që ka duhet ishte dhe si është realiteti. Kur bëhet gjyqtari gur sinori, bravo bukur. Nuk e kam as me pazarin Elbasan që them pazari pajtime, sa as me gjëra tjera. Kemi transmetuar para ca kohësh Lumiku një vendim të 2003-shit, që ishin 312.4 dylym që i fitonte një rapal. Në 2010-ën, dhe kjo vërtetohet sakt sepse vula e re në vendimin e falsifikuar është e qarkut, pra ku është gjykata e Librazhit dhe e Gramshit brenda, pra në 2010-ën që është vula e re. Pra pas 2010-ës është bërë vendimi falsifikuar, është 383.4 dylym. Firmosur nga Pajtime Fetahu të dyja vendimet. Pra i pari që është ajsa ishte 312, ndërsa i falsifikuar që ka dhënë dylymë më tepër, është po i firmosur nga Pajtime Fetahu. Do thoni ju pse e di që është firmosur nga Pajtime Fetahu. Ndalu bek se ka hendek. Ju aserojum hap pasabi të gjitha. Në fakt të dua të ju kujtoj edhe një herë që kemi transmetuar për t'ju sjellë më mirë në vëmendje. Ndiqeni pak. Betohesh që do të kryesh me ndershmëri, pamshmëri, duke respektuar ligjet e Republikës së Shqipërisë detyrën tuaj si gjyqtar? Betohu. Betohem. Por a e ka mbajtur betimin gjyqtarja e Elbasanit Pajtime Fetahu? Unë them jo, pasi rasti që ka trajtuar emisioni Stop rreth një vit më përpara, tregon që është falsifikuar një vendim dhe si pasojë e këtij falsifikimi është marrë në mënyrë të padrejtë rreth gjysma e fshatit Gjinar në Elbasan. Pajtime Fetahu, gjyqtarja e Elbasanit, ka bërë 2 vendime gjykate të njëjtën ditë, të njëjtën numër, hektarët kanë ndryshuar. Po të lexojmë për mbajtjen e këtyre 2 vendimeve, ato janë një lloj, si numri i regjistrit themeltar, numri i vendimit, paditësi të paditurit, objekti pjesa vëren, arsyet dhe vendosi gjyqtare Pajtime Fetahu. Ajo çka ndryshon në këto 2 vendime janë sekretaret, ku vendimet kanë sekretare të ndryshme, dhe ajo që është më e rëndësishme është rritur në mënyrë fiktive numri i dylymve, sasia. Në vendimin e parë janë 312.4 dylym, ndërsa në të dytin 383.4 dylym. Nga kryesekretaria ne na u vun dispozicion vendimi i cili ka 383.4 dylym, pra kjo gjykat dhe sekretaria dhe dosja që është brenda sekretarisë na tregon që ky vendim është vendimi origjinal, por emisioni Stop nuk e la me kaq. Kërkoi përsëri në gjykatën e Elbasanit kopje të dispozitivëve në regjistrin e kësaj gjykate dhe e dini se çfarë na dhan? Na dhan vendimi me 312.4 dylym. Çka do të thotë që vendimi i dytë dhe dosja është ribër edhe një herë nga gjyqtarja Pajtime Fetahu, pra e ka falsifikuar të gjithë dosjen dhe vendimin. Vendimi i parë që ka nxjerrë gjyqtarja Fetahu është ai i 2003-shit. Ky vendim që ekziston edhe në regjistrin e dispozitivëve në gjykatën e Elbasanit me 312.4 dylym. Ky fakt forcohet duke ju referuar edhe vulës të këtij vendimi. Ajo mban të stampuar mbi shkrimin Gjykata Elbasan, sepse nga 2003 deri në 2010-ën, Gjykata e Gramshit dhe ajo e Librazhit nuk kishin shkrirë dhe nuk kishin pjesë e Gjykatës Elbasan. Vendimi me 383.4 dylym është vendimi i falsifikuar nga gjyqtarja Pajtime Fetahu, sepse vula që mban ky vendim ka të stampuar mbi shkrimin Gjykata e Rrethit gjyqësor Elbasan, çka do të thotë që vendimi është falsifikuar pas 2010-s, ku Gjykata e Gramshit dhe ajo Librazhit u shkrin dhe u bën një me Gjykatën e Elbasanit. Probleme pa fund për një fshat të tërë, për gjithë Gjinarin. Ka bërë një diferencë diku ke 71 dylym më tepër
Pajtime Fetahu, ka firmosur ajo. Ti që merë vesh nga busia, sa janë 72 lym? Me hapësirë për shumë. 72 lym janë diku ke, të them, 7.000 metra katror. 70.000 metra katror. 70.000 metra katror. 70.000 metra katror. Yes, my dear. Do me thënë, fillon këtu, po ecën ti? A më kush është ka fshati, sa janë dymë nga qyteti? 70 hektar. 7 hektar, pra 7 hektar. Me 1.000 metra se ne... 70.000 metra ka 1.000 metra katror, 10.000 metra katror. 70.000 metra katror. Po. Se ne në Tiranë mi mësu me apartamente 80 metra katror. Lere se do të briten doçkat. Nese, për te kësaj. Në fakt, shkelja e gjitha këtyre, sepse realisht ka vënë në funksion vendimin e dytë ku ka falsifikuar sipërfaqjet e dy lymi pra. Edhe sot e kësaj dite vazhdon të jetë vepra kriminale sepse në hipotekën e Elbasanit është regjistruar pikërisht vendimi gjyqësor i dytë i saj, që është i falsifikuar. E plot pra vazhdon për ditë njëta vepër kriminale. Dikush ka përfituar nga ky falsifikim dhe kjo është për ditë në tjetën akuzë. Falsifikim materialesh zyrtare etj. Vepra dhe nene që e kapin pafund. Ndiqeni pak parafërsisht për ata që kuptojnë ose që të kuptoni ju që nuk i dini mirë kodin penal se sa vite rëndojnë burg mbi Pajtime Fetahu. Ndiqeni pak. Cilat vepra penale klasifikohen në këtë çështje në falsifikimin e një vendimi gjyqësor nga një gjyqtar. Neni 186, falsifikimi i dokumentave, dënohet nga 1 deri në 7 vite burg. Neni 248, shpërdorimi i detyrës, dënohet deri në 7 vite burg. E njëjta vepër penale nëse ka sjell pasoja të rënda, dënohet deri në 15 vite burg. Neni 287, pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimeve kriminale, dënohet deri në 15 vite burg. Neni 319, fraksion Q, korrupsion pasiv i gjyqtarëve, dënohet nga 3 deri në 10 vite burg. Jo më pak se 1 dhe jo më shumë se 7. Jo më pak se 7 dhe jo më shumë se 14. E plot gjërat se natyre. Nese, nuk është kjo qasja. Pas denoncimit të këtij fakti, sigurisht ne, siç dhe e dëgjuat, morëm dispozitivin, atje ku vendimi qëndron i pandryshueshëm, aty ku vendimi është ai i pari dhe pastaj është bërë i falsifikuari, etj. Dhe bëm një padi ose një denoncim në gjykatë në Prokurorinë e Krimeve të Renda. Sigurisht, e mori të gjithë denoncimin ton, e thelloi dhe më tepër në materiale shkresore, hipoteke, gjëra tjera, dhe në një akt-ekspertimi, të cilin unë e mora sepse më duhet tashmë për çështjet e mia gjyqësore, që do të përballem me Pajtime Fetahu, derisa të kem frymën në bronket e mia, shkruan pika 4, do më lejoni t'ju alëqis pak, nuk po merrem me gjërat e tjera. Pika 4 në akt-ekspertimin, ka 1.001 firma të marra gjëra e plot të kësaj natyre. Është një akt-ekspertimi i mirëfillt, edhe është nga, thotë Instituti i Policisë Shkencore, sektori ekzaminimeve grafike dhe dokumentave. Thotë pika 4, në nënshkrimi, në klapa firma, i ndodhur poshtë shtyp shkrimit emër mbi emër Pajtime Fetahu, në rubrikën gjyqtari, në dokumentin vendimi 1051 datë 36/2003 të shkallës Rreth gjyqësor Elbasan, është objekt ekspertimi. Është nënshkruar firmosur në klapa nga shtetësia Pajtime Fetahu, krahasuar me modelet e krahasimit të lira të sjellura në emër të saj. Pra është e Pajtime Fetahut. Edhe vendimi i dytë me 380 ca 2 lym. Ndiqeni pak me vëmendje. Emisioni Stop vetëm sa i nxori në sipërfaqe faktet e falsifikimit. Tani punën e ka Prokuroria e Krimeve të Rënda, e cila duhet të ligjërojë dhe zyrtarizojë falsifikimin e këtij vendimi nga gjyqtari e Elbasanit, Pajtime Fetahu. Prokuroria kishte barën dhe ka ende mendojnë barën ligjore që të japi përgjigje 2 pyetjeve. E para, jemi para një falsifikimi apo jo? Dhe e dyta, kush e bëri falsifikimin? Hetimin tilla raste fillon dhe baza hetimore është me një akt-ekspertimi. Dhe akt-ekspertimit nuk është thjesht krahasim i 2 dokumentave, po është krahasim i dokumentave të gjetura, objekt hetimi me nënshkrimet origjinale të personave që pretendohet që kanë firmosur në këto dokumente.
Emisioni Stop ka mundur që të siguroj aktin e ekspertimit që Prokuroria e Krimeve të Renda ka bërë në lidhje me falsifikimin e vendimit nga gjyqtari Elbasanit Pajtime Fetahu. Ajo çka na intereson është pyetja 4 ku prokurori i drejtohet ekspertit dhe pyet se nga kush është firmosur vendimi i falsifikuar me 384 dynim. Përgjigjja e ekspertit është që ky vendim është firmosur nga gjyqtarja Pajtime Fetahu, nga sekretarja, ndërsa firma e kryesekretarit të gjykatës së Elbasanit është e falsifikuar. Pra, kuptojmë që ky vendim i falsifikuar në bashkëpunim është falsifikuar nga gjyqtarja Pajtime Fetahu dhe nga sekretarja e gjykatës së Elbasanit. Por ironia e fatit në këtë çështje është që po bën rreth një vit ajo çfarë është konstatuar dhe verifikuar nga emisioni Stop mbi këtë falsifikim, gjithashtu edhe nga Prokuroria e Krimeve të Renda, por gjyqtarja Pajtime Fetahu vazhdon qetësisht punën e saj si gjyqtare në gjykatën e Elbasanit. Këtë dispozicioni është pozitiv. Më kanë sjell, aq probleme më kanë sjell, kam 10 vjet që kam harxuar ke 100 milion lek. Kam kërkuar që të gjej drejtësinë. Çdo zyrë të shtetit edhe nuk më është thënë e drejta. Pra, sot se deri dje shumë kush më thoshte... Sa agenci që firma e kryetarit që gjyqtarit kryesor është e falsifikuar? Seriozisht e ke? Deri në këtë pikë shkojnë? Po. Falsifikojnë firmat? Jo, sekretarja, firma e sekretarit nuk është, se këtu ka dhe emra tjera, për që s'dua t'i përmend. Po, kryesorja vlla që duhet t'i mshem në fort, dhe ta kuptojnë sot të gjithë, se deri dje dikush më thoshte më se e thoni nga inati kështu. Sot kam një akt-ekspertimi të marrë nga Prokuroria e Krimeve të Renda, që pranojnë shkencërisht që vendimi i falsifikuar, pra firma hedhur për s'dyti, ku ka ndryshuar sipërfaqja e tokës që do të marri pronari i saj në thojza, është i Pajtime Fetahu. Dhe sot Pajtime Fetahu, me gjithë se ky veprim i të mërshëm, ky veprim nuk e di se çfarë them, është bërë mbas 2010-s, në kohën që u thash janë bashkuar gjykatat, është rrethi gjyqësor Elbasan, ku është Librazhi dhe Gramshi brenda. Dhe kjo gjë në Vula, në specimetrin e Vulës ka ndodhur 2010 se kur është bërë vendimi, nuk e di. Po ky vendim kriminal sot, falsifikues rëndon sot e kësaj dite, sepse vazhdon të jetë në fuqinë hipotek, vazhdon pronaret këtë pa i dylym, sa i ka thënë pajtimja për e dytë, e plot gjëra të tjera. Ndërkohë që për ditë vettingu, përjashton nga sistemi gjyqësor gjyqtar që thonë që kemi fituar lekët në përbixhoza dhe me të drejtë, ose ku diun se çfarë gjëra të tjera. I kanë hedhur ndasëm dhe me të drejtë. Pajtime Fetahu, për ju shokët e KLG-s, për ju ku diun se ku jeni prokuror e kryer prokuror, në prokuroritë përgjithshme apo ke krimet e rënda. E kuptoni se ç'ndodh. Një gjyqtare sot që ushtron aktivitetin e saj gjyqësor në 1000 abuzime të tjera, por që nuk duhem t'i marr me detaje se do duket se kam qasje personale me të, vazhdon të jetë në punë. Vazhdo të jenë të punë një dokument zyrtar që e dini të gjithë, e zeza mbi të bardhë që ka falsifikuar një vendim. Dhe nuk mund të thuhet sot që është parashkruar. Ajo sot e kësaj dite ka një veprim kriminal që vazhdon të jetë aktiv çdo ditë. Kaq dhe nuk merrem më. Nuk merrem më sepse ndonjëherë më bëni të besoj, ku me dashje, ku pa dashje, që ky shkopi ka rënë ke vrima e halës dhe kape, ma kap dot? Kape shkopin. E kap dot? Kape shkopin. Nuk e kap dot. Natën e mirë dhe përshëndetje, shihemi... O do fusësh dorën të bosh i si shkopi, ose... E nisa Koleci dhe Ori Shkja. Thank you. Shpejtë në përvëndet tuaja. I thrasim, ja. I thrasim. Gjeraqina, apo jo që i thrasim në këto? Flonza. Flonza, po. Për të gjithë ju që jetoni poshtë skumbinit... Po, avash, që dugeron. Më Rreth të pika. Ska gjë. Gjend pastroni të gjithë gurët që ka studio. Hajde, triti. Flonza. Onza. Qué calor, en la discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor.